Gjykata e posaçme apelit për korrupsionin dhe krimin e organizuar la në sekuestro pasuritë e Gëzim Çela, si njërë ndryshe dhe si baroni drogës dhe familjarëve të ti. Togat e Zeza rrëzuan kërkesën e ish bashkëshortes së Çelës për heqjen e sekuestros së vendosur mbi një dyqan dhe dy apartamente me vlerën mbi 400.000 euro. Dyqani sekuestruar ka vlerën e 321.120 euro, ndërsa dy apartamentet në kryeqytet kanë vlerat e 40.000 dhe 42.200 euro. Prunat u bllokuan me kërkesë të SPAK. Gjithashtu apeli GKKO i ka lënë në fuqi sekuestron dhe të një shoqërie tregtare të ortaku të Gëzim Çelës bashkë me 10 makina. Gëzim Çela, i lindur në Fushkuqe, Kurbin, deri në vitin 1997, ka qenë pjesë e forcave speciale e mëtej u përfshin në trafikun e narkotikve. Ai u rikthye në qendër të vëmendjes gjatë operacionit të SPAK të koduar flak në det, që goditi një tentativë për të trafikuar një sasi të madhe kanabisi me mjet lëndruese të nisur nga patoku i Kurbinit dhe do të shkëmbejë në det me kokainë. Gjatë operacionit u vënë në pranga Arlind Ismail Lukaj, Nerim Çela, nipi Gëzim Çelës, besnik brokeri Armando Mema dhe dy ukrainas. I arsyequajtur i baroni drogës të Fushkuqes u shpall në kërkim në 9 tetor, ditë kur u vënë në pranga Dritan Metaj, shefi komisariatit të Kurbinit, i dyshuar se mbështeste grupin kriminal të Gëzim Çelës. 65-vjeçari u arrestua në Kosovë, nga ku ekstradua më 7 mars, dhe aktualisht është në paraburgim në pritje të përballjes me akuzat në gjykatë.